Këtu objekti, qendër të Prishtinës, rruga UÇK, te semafori, apo te Italian Petrol, jipet pra banesa me qira për zyre, mundet firmën me qit aty shumë të bukur, është edhe balkoni me dhez naj cigare, çmimi pra 500 euro, nëse paguat muj për muj, 450 nëse paguat 6 muj, edhe 400 euro nëse paguat për tanë vitin. A o qështu kolege? Po. Bravo, ja kum qëllu, apo? Shumë palim, çak një, edhe, çak, çak, edhe kështu. Bravo. Këto zyre janë katet e vogla në Prishtinë. Te qafa, në Prishtinë, normal, në Prishtinë pra, edhe këto lokacione, këto dhoma, i për për zyre, një dhomë, këtu është një si shpajz, edhe këtu një dhomë, është e pastër, e lyme, e rregullume, Dy kat. Këtu janë dhoma normal, pra te pumpa benzinët IP te qafa, dhomat janë dikun 4 me 5, këtu janë 3 dhoma, natë janë edhe 2 dhoma, 5 dhoma. 5 dhoma ka 100 euro, 500 euro. Qofse paguni për 6 muaj, 450, qofse paguni për një vjet, atëherë ka 400 euro. 400 euro, pak ma lirë se badjave. Këtu është një banjo, Po. një dhomë tjetër. Ka më dhoma. Edhe një. Ku ka edhe një? Elvin. Ku është edhe një dhomë?